Ndërprerja rreshjeve të shiut ka sjellë përmirësim të situatës në zonat e përmbytura të qarkut të Lezhës. Aktualisht në Nui ndodhen vetëm 550 hektar tokë bujqësore në kënetën e Kakarriqit, ndërsa në fushën e Zadrimës uji është tërhequr plotësisht. Të dhënat janë bërë të ditura nga shefi emergjencave civile në prefekturën e Lezhës, Drek Mihillaj. Të vetmen problematikë që kemi është në kënetën e Kakarriqit që sot kemi në Nui rreth 500 hektar. Po, është vërtet, po të shikosh rrjedhën e lumeve, sot është po shkon drejt normalizimit ose në kotët e tyre normale. Edhe lumi i gjatë, edhe lumi i drejtë, edhe të gjithë lumet e tjerë, sot nuk kemi problematika përsa i përket rrjedhjes të tyre, përsa i përket gurmullimit të gjithë ujnave që janë në sipërfaqe. Rreshjet e ditëve të fundit përmbyten me mijëra hektar tokë, si dhe dhjetra shtëpi banimi në zonën fushore të Lezhës, duke sjellë dëme të konsiderueshme.